gratë që kalojnë shumë kohë ulur përshpejtojnë procesin e plakjes. Qëndrimi ulur për më shumë se 10 orë në ditë ndryshon moshën biologjike të tyre, duke I bërë të duken 8 vjet më të vjetra se që janë. Hulumtuesit shkencor, të cilët monitoruan mënyrën e jetesës së më shumë se 1400 grave mbi moshën 64 vjeç, zbuluan një lidhje të fortë mes mënyrës së jetesës sedentare dhe plakjes së parakohshme të qelizave në trup. Vetëm gjysmëmorë stërvitje, si ecje lehtë, nga si biçikletës, është e mjaftueshme që të shmangni këtë rrezik. Por shumë pak njerëz e bëjnë këtë. Ekspertët thonë se rezultatet duhet të shërbejnë si thirrje për njerëzit që kalojnë shumë orë pa lëvizur fare. Këtu përfshin njerëzit që punojnë në përzyra, pilotët, drejtuesit e taksive. Ekspertët rekomandojnë se të rriturit duhet të shpenzojnë të paktën 150 minuta në javë, pra 2 ore gjysmë, duke bërë stërvitje, aerobik, apo të merren me ndonjë sport.